haqji i pranuar, sikur edhe shdove e për tjetër, e, po tjetë e pranuar, atëherë njeri u veç e ka një dozë të sigurisë se ja ka dalë. Mbleja të, të marrë një shembol, e pas taj dhe të flasim konkretisht që ka të thotë haqji i pranuar. Abdullah i bëna omeri, Allah që ofti knasur me te dhe me babën e ti, i kështë të thonë njëherë një djali dhe vetë, Meri o birë, thot, këtët hola edhe qëja filanit në emër të limoshës edhe sadakas. Edhe a i shkoj, e përmbushi dëshiren edhe kërkesen e babas. Kur u këthy, i tha, a i kreve punën edhe porusin, thot, po. Edhe tash djali po dhënë me e uru babën edhe po e thot, o babë, Allahu të pranoft. E kjo Allah të pranoft ka kuptim shumë të madhë. Abdullaj për në mere e ka përjetua të e kështu, thot, o birë. Sigur të kësha ditë, se Allahu i madhruar e ka pranuar prej meje qofte dhe vetëm një seqde. Këtë jetën që ka këmë ba, që ka këmë falë namaz, e agjerem, e zekate, haqe, sadaka, kretë këto punë që i këmë ba për jetë Allah. Ama sigur të kësha qenë i garantunë, vesë një seqde Zotë që e ka pranuar prej meje. Thotë, nuk kësh pas gjë që e kësha dëshiru ma shumë se sa me vdekë tani. Thotë, që ditë e djallë, thotë, pse o babë? Thot, pa, a nuk e din se Allah i madhruar, thot, in në maje të Allahu min el muttekin. Zot i pranon vesh për njerëzve të devatëshëm. Po të kësha qeni sigur se Allah e ka pranu vesh një sejgjë dhe për i mejon, do të isha i sigur se unë jam i devatëshëm. E i devatëshmi e dim se t trajtimin të ka Allah fuqiplot e ka, e ka shumë të mirë. Gjdo i badet, përfshi këtu edhe haqin, nëse vërtet e, përpichemi ta abojmë maksimalisht sa mundem edhe dim mirë, shpresojmë se ai do të jetë i pranuar. Mirë po ka ardhur në terminologjinë profetike një shprehje interesante lidhur me haxhin. Ka thonë wal hajjul mabruru leysa lahu jazaa'un illa al janna. Haxhi mabrur. Ne themi nga njëri i pranuar, mirë po fjala mabrur e ka një kuptim më më të thellë edhe më gjithë përfshirës edhe më domethënës haqji me bror, thot nuk ka për te shë problem, përveç e gjenetit. Qëka të në thot haqji me bror? Me bror është në bjamer foljor aktiv prej elbir, mirësi ose ba mirësi, që shkurt edhe fjesht do të ishim gjendje me thonë, haqji i kryer mirë, haqji i kryer njërzishëm, haqji i kryer me mirësilje, haqji i kryer duke u mundu, pas taj kalimthi që gjdo gjatë, tjetër që e shëqëron hazin veprime, që ato dhe edhe të përdi të shmëris, me mujtë, me mujtë njeri me i kry sa ma mire dhe me u bo sa ma pa mire së në to, haji i krymë këtë form, sigurisht që është problemin e ka gjennete. Dërsa një hadith tjetër, i nërguar i salallari, i salem thot, për të, të tërguar të ashtë anën tjetër, e, të penalizimeve që besimtari dhëtë jetë shumë i kujdeshëm që të mos bie në to, thot me në haqë, u lem jërfuth, u lem min haqihike jo mi valedet ho omo. Aji cili e kryen haqin duke mos ba, as delikte verbale, as incidente natyrave tjera, thot do të kthejet pre prej haqit i pastër prej gjinave, si kura ditë që e kalin nana. <të>